Këto janë pamjet për të cilat policia pretendon se tregojnë deputetin demokrat Gen Strazimiri që mbante pistoletën në protestën e parkut. Sipas dokumenteve të policisë shqiptare, Strazimiri ka pasur dikur një pistolet me leje në kohën që ka qenë zëvendës ministri i brendshëm, por ligji për armët i shfuqizuar së fundmi ja ka hequr këtë të drejtë deputetit të Partisë Demokratike. Komisariati nr. 3 në Tiranë ka dërguar Strazimiri dhe kuvendit një shkresë zyrtare që më datën 17 të këtij muaji, ku kërkohet dorëzimi i armës brenda datës 25 mars, përndryshe ai konsiderohet si person që mban armë pa leje. Por vetë deputeti e hodhi poshtë këtë pretendim të policisë. Ai e konsideroi gjithçka shpifje të organeve të shtypit dhe propagandës së partisë së pushtetit. E vetmi armë që mban Strazimiri është dhe do të jetë ajo që ka qenë gjithmonë: denoncimi dhe përballja pa kompromis me çdo bandë kriminale që po sundon me urdhra kriminalësh e jo me ligje, thuhet në njoftimin e shpërndar nga Partia Demokratike.